Pasiguria jetës është shtuar, ekonomia në rënje të përditshme, kriminelët hedhin vallën e drogës dhe kanë kapur administratën, ndërsa Edi Rama është prej 5 ditësh me pushime në Venecia. I papërgjeshmi i kryeministër mban kumtesa për ngjyrat, por e ka zhytur vendin në krizë dhe në borxhet të panjohura më parë. Paqëndrueshmëria dhe shëndeti i tij mendor mund të kenë nevojë për bienale, por vendi ka nevojë të qeveriset me përgjegjësi të plot. Edi Rama gjendet në Itali, aty ku kreu i tij i Këshillit të Qarkut të Vlorës ka marrë pjesë në rrëmbimin e një fëmije. Dhe prej mërkurës ai nuk thot asnjë fjalë për këtë akt të paprecedent të dorëzimit të shtetit në duar kriminale. I iku parlamentit, i iku opozitës, i iku opinionit publik. Por kjo është një ikje pa kthim. Kjo është në të vërtetë rënja e kryeministrit më të papërgjeshëm që ka pasur ndonjëherë vendi dhe Partia Socialiste.